I Zvicra më ka. Jam si zvicrane. Ah, Ose qa do që ndodhe, se cila është rana e bardhë që e përdor mas shumë ti? Dhe e rahatova djalin, për shumë. Jo, s'po guzoj me përdor djalin se ja ka nis po më qet. Jo, mam, s'ke me mu. Jo, s'ke qenë me mu. Jo, fillim e kom po, e kom përdor për natë Po më kujtu. qetë, o, ja, Natë kujtona. Po i zakonisht qëto Mu nalë rryma. Ja, mos ka. Jo, po nalet, po nalet. Mundoft me rregullu make-upin. Ah, okej. Kleta i paske. Më shku në plak shtram, që si? S'ko kanë të rana. S'guxoj me njëherë me gjoj. Unë një ditë e kom përdor një, ma kanë bloku makinën në parking, ku kitë jashtë. Po, Ty bilet kom po. po. Hajde shko. Kam kontrolluar telefonin e bashkëshortit pa e ditur ai. Ajo, Për një me, jo. E para mysafire që po thot Kejti ju. lojna mi tavolina, na s'kan koda, as kur gjë. Po. Bravo. Vali.